sipas Markut, kapitulli 13, nga vargu 26. Le ta ndjekim me vëmendje vëllezër, aleluja. Fjalën që Zoti do të na jap sot. Atëherë do ta shohin birin e njeriu duke ardhur në re. Me pushtet të madh dhe me lavdi. Atëherë ai do të dërgojë engjëjt e vet dhe do t'i mbledhë të zgjedhurit e vet nga të katër errërat, nga ska i tokës e deri në skajin e qiellit. Tani mësoni nga shëmbëlltyra e fikut, kur degët e tij një mësohen dhe nxjerrin gjethe, ju e dini se vera është afër. Kështu edhe ju, kur do të shihni se po ndodhin këto gjëra, ta dini se ai është afër madje te dera. Në të vërtet po ju them se ky brez nuk do të kalojë derisa e gjithë kjo të ketë ndodhur. Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë. Sa për atë ditë dhe për atë orë, askush nuk e di, as engjëjt në qiell, as biri, por vetëm Ati. Tregoni kujdes, rini zgjuar dhe lutuni, sepse nuk e dini kur do të jetë ai moment. Është sikur se një njeriu i cili, duke u nisur për rrugë, le shtëpinë e vet, duke u dhënë autoritet shërbëtorëve të tij, secilit në detyrën e tij dhe portierin e urdhëron të rrisë zgjuar. Rini zgjuar pra, sepse nuk e dini kur do të vijë Zoti i shtëpisë. Në mbrëmje a në mesnatë, kur këndon gjeli a në mëngjes. Që ai duke u kthyer pa pritmas, të mos ju gjejni gjumë. Tani, këtë që po ju them juve, u a them të gjithve, rini zgjuar. Amin. Lavdi Zotit, vëllezër, aleluja për fjalën e Perëndisë. Shohim motra dhe vëllezër, aleluja, që në ungjitë që djatha e re, beslidhja e re. Na ka dhenë Zoti motra dhe vëllezër, aleluja, na tregon gjithmonë për gjërat e mëdha që Jezus Krishti erdhi të bëjë në njerëzit dhe për të kuptuar qëllimin e ardhjes të Jezus Krishtit. E falenderojmë Perëndinë. Dhe prandaj quhen ungjilli motra dhe vëllezër, lajmi i mirë nga ungjilltarët të zgjedhur nga Perëndia, që ne lexojmë vazhdimisht dhe ju predikojmë, ju flasim njerëzve vazhdimisht për këtë lajm të mirë motra dhe vëllezër, aleluja, që Jezus Krishti na mëson të gjithëve dhe na mëson ta shpërndajmë në të gjithë. E falenderojmë Perëndinë. Sepse që të gjithë duhet të mësojnë në motra dhe vëllezër, aleluja, që Jezus Krishti erdhi që njeriu të shpëtohet, që njeriu të jetojë, që njeriu të ketë jetë të përjetshme, që njeriu të mos humbasë, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Sepse njeriu Perëndia e krijoi si mbas shëmbëlltyrës të vetë, jo për të humbur, por për të qëndruar gjithmonë në pranitë Perëndisë. Dhe Jezus Krishti i premtuar, motra dhe vlezër, aleluja, që nga Edeni, që nga parajsa, që do të vijë shpëtimtari për ta çliruar njeriu nga mëkati që e çon në vdekje, që u profetizua, motra dhe vlezër, aleluja, në shekuj, ardhja e shpëtimtarit, dhe njerëzit prisnin vazhdimisht, motra dhe vlezër, aleluja, ardhjen e Jezus Krishtit, e falenderojmë Perëndinë, e shpëtimtarit të të gjithë botës, ja qengji që eqë mëkatin e botës, tha gjoni motra dhe vlezër, aleluja, dhe na tregui kush është ai që do të flijohet për të eqër mëkatin e botës,
Për çfarë syje, motra dhe vlezër, aleluja, që njeriu të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Ky është qëllimi i Perëndisë me këtë flijim të madh, motra dhe vlezër, që ta shpëtojë njeriu, ta nxjerrë njeriu, motra dhe vlezër, aleluja, nga mëkati që e çon në vdekje. Dhe në përmjet Jezus Krishtit të çlirohet dhe të shohë lavdinë e Perëndisë në qiell. Atje ku jam unë, do të jeni edhe ju, tha Jezus Krishti, apostujve dhe të gjithë atyre që e ndiqnin. Ju premtoi, motra dhe vlezër, aleluja, dhe në momentin që u mor nga toka dhe u ngjit në qiell Jezus Krishti, dy engjëj thotë, ju çfaqën atyre që e shikonin dhe tha, pse shikoni të abitur? Ky njeri që është marrë nga mesi juaj, do të kthehet përsëri tek ju. Është një premtim, motra dhe vlezër, aleluja, që Jezus Krishti do të vijë përsëri. Dhe çfarë do të ndodhë, motra dhe vlezër, aleluja, dhe do të vijë, thotë, dhe do të marrë kishën e vetë, të zgjedhurit e vetë, ata që e pranuan fjallën e Perëndisë. Ata që ecin si pas vullnetit të Perëndisë, ata që e presin ardhjen e Zotit, motra dhe vlezër, aleluja, ata Zotit do vijë t'i marë t'i jetoj në përgjithmonë në pranit të Perëndisë. Dhe Zotit erdhi në të gjithë ata që e pranuan, veproj në jetën e tyre dhe bërë një ndryshim të madh në jetën e çdo njerit, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe këtë ndryshim e bëri për t'u përshtatur ne në marrëdhënie me Perëndinë, për t'u përshtatur ne, motra dhe vlezër, si bi të zgjedhur të Perëndisë. Lavdi Zotit. Nuk mundet një njeri, motra dhe vlezër, nga bota të jetë bir i Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Nëse fryma e Perëndisë nuk vepron në të, dhe çfarë bën në të, i jep fuqi, motra dhe vlezër, dhe i jep një karakter të Perëndisë, jeton Perëndia brenda ti, motra dhe vlezër. Ju do të merrni frymën e Perëndisë. Fryma e Perëndisë do të vijë në ju, motra dhe vlezër, aleluja, dhe do të bëje këtë vepër. Dhe cila është kjo vepër, motra dhe vlezër, aleluja, që njeriu të transformohet, lavdi emrit të shenjtë. Dhe thotë do të vijë ora, kjo orë e premtimit të Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja, dhe njerëzit do të shojnë, thotë, birin e njeriu duke ardhur në re. Si pas premtimit, motra dhe vlezër, me pushtet të madh dhe me lavdi, nuk do të vijë me si që erdi, motra dhe vlezër, aleluja, dhe njerëzit do të bëjnë me të çfarë të duan. Tani do të vijë me pushtet, thot, motra dhe vlezër, me lavdi, me fuqi të madhe. Atëherë, thot, ai do të dërgojë engjëjt e vet dhe do t'i mbledh të zgjedhurit e vet nga të katër erërat, nga skaj i tokës, deri në skaj në qielit. Këtu nuk thotë fjala e Perëndisë, motra dhe vlezër, do të zbresë Zoti në tokë dhe do të vendosë për 1000 vjetë paqe, motra dhe vlezër. Këtu thotë do të dërgojë engjëjt, thotë, dhe do të mbledhë të zgjedhurit e vetë. Me qovë se do të vijë Zoti dhe do të rrijë në tokë, motra dhe vlezër, dhe do të bëjë ndryshimin e madh, atëre nuk ka pse të dërgojë engjëjt dhe t'i mbledhë të zgjedhurit. Nëse Lanika si të në thotë akoma më qartë, motra dhe vlezër, aleluja, pikërisht këtë gjë, që me bori krye engjëlli, Zoti do të zbresë nga qielli, thotë, motra dhe vlezër, lavdi emrit të shenjtë, po lezoj në kapitullin e 4 nga vargu 16, sepse Zoti vetë me një urdhër, me zë krye engjëlli dhe me borin e Perëndisë, do të zbresë nga qielli, dhe ata që vdiqen në Krisht, do të ringjallen të parët. Pastaj ne të gjallët, që do të kemi mbetur, do të rëmbehemi bashkë me ata, bire për të dalë për para Zotit në ajër
dhe kështu do të jemi për erë bashkë me Zotin. Gushulloni njëri tjetrin, thot motra dhe vlezër, aleluja. Kjo është ajo që prej kisha sot, ardhjen e Zotit, motra dhe vlezër, rëmbimin e kishës. Kisha do të rëmbehet, tani fryma e Perëndisë, e stolis, motra dhe vlezër, që do të thotë i jep forcë, e pastron, e shëntëron ditë për ditë, lavdijem, që ajo orë, asaj, dasme që do të bëhet motra dhe vlezër, ta gjej gati nusen të stolisur, thot motra dhe vlezër, lavdi e emrit të shenjtë. Sepse do të ndodhë, dhe kjo do të ndodhë, thot motra dhe vlezër, aleluja, pa lajmëruar. Nuk do të ndodhë duke lajmëruar, thot motra dhe vlezër, por sa hapen bilësytë. Me borin e krye angjëllit, thot, ne të gjallët, thot, do të rëmbemi. Dikur në një ungjill tjetër thotë motra dhe vlezër, dy do jenë në arë, një do meret, një do lijet. Dy do jenë duke fjetur, thotë, një do meret, një do lijet. Pse thotë motra dhe vlezër, dy do t'i jenë? Sepse do t'i jenë në punë njerëzit, do t'i jenë duke fjetur njerëzit, motra dhe vlezër, dhe ata që besojnë në të, ata që shpresojnë në të, dhe e presin ata, do të rëmbejnë, motra dhe vlezër. Afrimitet nuk është motra dhe vlezër sepse ne jemi këtu, sepse ne jemi në një krevat, sepse ne jemi në një punë. Nuk është kjo afrimiteti motra dhe vlezër. Afrimitet do të thotë besoj me gjithë zemër Zotin tim. Dhe e pres motra dhe vlezër, aleluja. Dhe fjala na mëson, si që lexuam, rini zgjuar. Rini zgjuar që kjo orë të mos ju zerë në befasi. Të mos ju zerë një gjumë, thotë motra dhe vlezër, aleluja. Por të apresim në çdo moment. Sepse nuk e dini, thotë orën, se kur do të ndodhë një gjë e tillë. Jemi thirrur për këtë orë, motra dhe vlezër, aleluja, që ne të përgatitim veten, të bëhemi gati, duke që në një bashkësi, duke funksionuar të gjitha dhuntit që i ka dhënë Zoti, të frymës së shenjtë, që të rritet kisha, që të forcohet kisha, motra dhe vlezër, pikërisht të bëhet gati për këtë ditë, të shëntërohet motra dhe vlezër për këtë ditë, e falenderojmë Perëndin. Tani mësoni nga shëmbëltyra e fikut, thotë, kur degët e ti njomëzohen dhe nxjerrin gjethe, ju e dini se vera është afër. Kështu edhe ju, kur do të shihni se po ndodhin këto gjëra, ta dini se ai është afër madje te dera. Cilat gjëra po ndodhin, motra dhe vlezër, që ne ta kuptojmë, që Zoti është afër. Dhe në Timoteu, motra dhe vlezër, Zoti na thotë, në kapitulli 3 të Timoteu, letra e dytë që i drejtohet kishës, motra dhe vlezër, aleluja, thotë, dije këte, në ditët e fundit, do të vinë kohë të vështira, sepse njerëzit do të jenë egoistë, lakmues parash, buravecë, krenarë, blasfemues, thot, të pabindur ndaj prindërve, mos mirënjohës, të pa udhë, të pa dhemshur, të pa pajtushëm, shpifës, të pa përmbajtur, mizorë, që se duan të mirën, tradhëtarë, kokëshkretë, fodullë, dëfrim dashës, më fort se perëndi dashës, të perëndishëm në dukje, por më ues të fuqisë së saj, dhe nga këta largohu. Në ditët e fundit, do të shihni këto gjëra, thotë Zoti, që do të ndodhin. Prandaj thotë, ashtu si që dini të kuptoni, që kur shihni fikun që po mugullon, që gjethet e ti dolën, thoni po vjen pranvera, vera është afër,
Kështu dhe ju kur t'i shihni këto gjëra që do të ndodhin, ardhja e Zotit është afër. Dhe gjithse cili, motra dhe vlezër, aleluja, analizon gjendjen ku ndodhet, sepse në kohët e fundit do të jenë motra dhe vlezër, aleluja, si në kohën e Noes, edhe ardhja e birit të Perëndisë, si në kohën e Lotit, thotë, që njerëzit hanin, pinin, dëfrenin, martoheshin, shisnin, blinin, një jetë të qetë, thotë motra dhe vlezër, aleluja, kur ndodhi përmbytja, atëre kuptuan motra dhe vlezër çfarë ndodhi. Ju ishte predikuar këtyre, ju ishte folur këtyre, 120 vjet në përmjet Noes, atyre ju predikoj që do të vi kjo kohë. Do të vi përmbytja. Nga vetë Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, në përmjet Noes, ju predikoj njerëzve. Ju thot Zoti sot, motra dhe vlezër, aleluja, jeni dritë. A nuk është ky predikimi që duhet të bëjmë ne, motra dhe vlezër, me jetën tonë në njerëzit që na rrethojnë? Çfarë ka ndodhur me ty? Çfarë ka ndodhur me jetën tënde? Zoti ka vepruar në jetën time. Pse je e mbledhur gjithmonë në motra dhe vlezër, aleluja, në bashkësi dhe nuk jeton në botë? Pse nuk del jashtë, motra dhe vlezër, aleluja, fjalës të Perëndisë? Sepse Zoti, motra dhe vlezër, më ka premtuar që do vi të më marrë. E falenderoj Perëndin. Kjo është arsyeja që unë e dua Zotin. Unë e pres atë. Lavdi emrit të Shenjtë. Sepse do të ndodh pikërisht kjo gjë, motra dhe vlezër. E falenderoj më Perëndin. Dhe Zoti na tregon në kohën e Noes, njerëzit talleshin, motra dhe vlezër, aleluja, me Noen, me veprën që Perëndia po ju tregonte atyre me Noen. Zoti po tregonte një vepër që po bën me Noen, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ata talëshin. Nuk është kështu dilëshi jo e jetën. Nuk është kështu si shbeni ju, motra dhe vlezër, aleluja. Kurse ai 120 vjetë me familjen e ti ndërtonte si pas porosisë të Perëndisë. Asnjë detaj nuk duhet të kalonte, motra dhe vlezër, si pas porosisë së Zotit. Pse? Sepse do të kalonte kjo varkë që po ndërtonte, motra dhe vlezër, aleluja, në një stui, në një përmbytje totale, motra dhe vlezër, aleluja, dhe do t'i rezistonte. Prandaj ishte domosdoshme që me përpikmëri Noe të zbatonte fjalën e Perëndisë. Shpeshherë ne themi, po që duhet ta lyej kaq shumë me serë, për shembull. Po ja që është domosdoshme që të lyhet, motra dhe vlezër, aleluja, si pas fjalës të Perëndisë. Sepse duhet të rezistojë. Dhe ai qëndron të i bindur fjalës të Perëndisë, lavdi emri të Shenjtë. Dhe kur erdhi ora që yri brenda, motra dhe vlezër, aleluja, lavdi Zotit, njerëzit atëre thirën Noe kishe të drejtë. Por shumë vonë, motra dhe vlezër, atëre, dhe Zotin na lajmëron sot, bitë e mithot, rini zgjuar, lavdi emri të Shenjtë. Sa për atë ditë dhe për atë orë, askush nuk e di, as engjëjt në qiell, as biri, por vetëm Ati. Tregoni kujdes, rini zgjuar dhe lutuni. Tregoni kujdes, thot Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, në ecjen tuaj. Sepse Zoti vërtet erdi në jetën tonë dhe bëri një ndryshim të madh në jetën tonë, motra dhe vlezër, aleluja, duke na treguar fuqinë e Tij. Erdi ndryshoi jetën tonë, erdi na dha frymën e Shenjtë, motra dhe vlezër, aleluja, që ne të ecim sipas vullnetit të Perëndisë, sipas fjalës të Perëndisë. Sepse shumë, motra dhe vlezër, do të vinë dhe do të predikojnë gjëra ndryshe nga këto, thotë apostulli Paul.
Dhe angjëjt sikur të vinë të zbresin nga qielli dhe t'ju predikojnë në diçka ndryshe nga kjo që ju kam predikuar unë, thotë apostulli, mallkuar qoftë. Shikoni sa e rëndësishme është, motra dhe vëllezër, aleluja, të shohim çfarë Zoti bëri në jetën time. Zoti veproi në mua? Zoti më dha frymën e shenjtë apo e mora sipas veprave të mia? E mora sipas besimit në Zot, motra dhe vëllezër, apo e meritonja? Sepse kisha zbatuar gjithçka. Shikoni, motra dhe vëllezër, aleluja, se për çfarë na mëson Zoti dhe çfarë do të na japë. Është sikur se një njeriu, ai moment, thot motra dhe vëllezër, është sikur se një njeriu i cili duke u nisur për rrugë, lë shtëpinë e vet duke ju dhënë autoritet shërbëtorëve të tij, secilit në detyrën e tij, dhe portierin e urdhëron të rrijë zgjuar. Është, thot motra dhe vëllezër, si një njeri që do të niset për një udhë të gjatë. Dhe në shpinë e ti, guzhinjerit, pastrusit, motra dhe vlezër, aleluja, shërbëtorve që kanë në shpi, portierit, thot motra dhe vlezër, ju thotë se cili të bëjt detyrën e vetë. Sepse unë do të nisem për udhë. Dhe, çfarë thotë? Rini zgjuar pra se nuk e dini kur do të vijë Zoti i shtëpisë. Në mbrëmja, në mesnatë, kur këndon gjelja në mëngjes, që ai duke u këthyër pa pritmas, të mos ju gjeni gjumë, që do të thotën nëse ne jemi thirur shërbëtorë, në këtë shtëpi, motra dhe vlezër, aleluja, se cilit Zoti i ka dhenë një detyrë, të mos flerë, thotë motra dhe vlezër, të zërgjumi, por të bëjë detyrën që i ka caktuar i Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, që i ka thirur i Zoti shtëpisë. Dhe tër problemi është, motra dhe vlezër, e dimë detyrën që kemi në një bashkësi. Cila është detyra ime në këtë bashkësi, motra dhe vlezër, ku unë marë pjesë? Kam unë një detyrë si shërbëtor, si shërbëtore e Perëndisë? Dhe cila është shërbesa ime në kishë? Dhe unë përgjegjësia ime është që këtë shërbesë që Zoti më ka dhenë në përmjet frymës të shenjtë, ta vënë në punë, në dispozicion, motra dhe vlezër, aleluja, të bashkësisë. Nëse unë nuk e vënë në punë, motra dhe vlezër, shërbesën që Zoti më ka dhenë për bashkësinë, nuk më ka dhenë për mua. Nuk më ka dhenë që unë t'i iki, motra dhe vlezër, dhe të shërbej vetes. Por më ka dhenë t'ju shërbej të tjerve këtë shërbesë. E falenderojmë Perëndinë. Që vlerë ka, motra dhe vlezër, të jemi shpëtuar dhe të më japë Zoti profeci? Kujt? Do t'i profetizoj? Që vlerë ka të jemi mësues, motra dhe... Kujt? Ka do mësoj, motra dhe vlezër, kur Zoti e ka zgjedhur dhe është biri Perëndis, tani s'ka nevoj më për asnjë gjë. Jo, thot Zoti, rini bashkë. Rini bashkë që të ndërtohemi në përmjet këtyre dhuntive që Zoti i ka dhenë kishës. Dhe nëse nuk qëndrojmë, thot motra dhe vlezër, do thot nuk po shërbejmë ashtu si që thot Zoti. Në atë detyrë që kam, po cila është detyra ime, do abderën, amin, do vete të abderën, motra dhe vlezër, aleluja. Do vete të pastroj, do vete të apëngrojen, do vete të ju shërbej vlezërve, këte më ka dhenë Zoti të bëj, dhe do shkoj të bëj. Dikuj tjetër i ka dhenë profeci, do vi të mbushen plot, motra dhe vlezër, aleluja, me frymën e Perëndisë, dhe Zoti do flasë me gojën time, dhe do t'ju shërbej njerëzve, pse? Sepse Zoti do t'i flasë zemrës të një njeriu, dhe atë zemrë, motra dhe vlezër, Zoti e rinovon, e pastron, motra, e kthen, motra dhe vlezër, aleluja. Nëse unë nuk do jem në këtë shërbesë, nëse unë do mungoj, motra dhe vlezër, aleluja, jam në gjumë. Nuk po shërbej Zotit. Dhe kur të vijë ajo orë, do dalë për para Perëndisë, vlezër, aleluja.
Dhe Zoti do arritë më thotë, nuk të kam njohur kurrë, po unë isha profet, po ne profetizuam në emrin tënd, po ne mësuam në emrin tënd, dhe Zoti thotë, nuk ju kam njohur kurrë. Pse motra dhe vlezër, aleluja, sepse gjithmonë unë kam profetizuar kur kam dashur unë, dhe nuk i kam shërbyer vllajt, dhe motrës që ka patur nevojë, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk jam treguar i kujdesshëm për të rojtur shtëpinë, motra dhe vlezër, lavdi emri të shenjtë. Dhe kjo ishte detyra ime, të ruaj një shtëpinë, të gatuaj një në këtë shtëpi, motra dhe vlezër, lavdi emri të shenjtë. Prandaj Zoti e krahason, motra dhe vlezër, aleluja, me një shtëpi, që do të thotë në këtë shtëpi shërbet, nuk shërbet jashtë shtëpisë, motra dhe vlezër, aleluja. Që ai duke u kthyer pa pritmas, të mos ju gjejnë gjumë, thot, mund të vijë në një orë që se presin, e po kështu do të jetë, kështu ka qenë, jo, motra dhe vlezër, sot, jam gati të takoj Perëndinë, zemra ime sot, është gati të lërë çdo gjë, dhe të ikë në qiell, jetoj për sot, motra dhe vlezër, që të jemi pëlqyer në sytë e Perëndisë, apo zemra ime ka ndonjë idhujtari tjetër, apo ka ndonjë dëshirë tjetër, motra dhe vlezër, në dashtë Zoti, në dashtë Zoti do të realizohet ajo, motra dhe vlezër, aleluja, por sot unë jam gati t'i shërbej Zotit dhe t'i jem gati të takoj Perëndinë, motra dhe vlezër. Lavdi emri të shenjtë. Kjo është mësimi që Zoti do të na japë, rini zgjuar në çdo moment, sepse kur na sjell motra dhe vlezër në mendje 10 virgjëreshat, edhe këto virgjëresha në kishë vinin, motra dhe vlezër, lavdi e emri të shenjtë. Por 5 nga këto ishin të zgjuar, a thotë, sepse kishin vaj në kandilin e tyre, që do të thotë rinin zgjuar, motra dhe vlezër, aleluja, kujdeseshin për këtë gjë. Dhe kur u ngritën, thotë, ato ndezën kandilin, ishin gati, do me thënë, dhe takuan dhendrin. Për 5 të tjerat, u mbyll dera, motra dhe vlezër, aleluja. Pse? Sepse nuk mendonin njësoj si këto të tjera, por mendonin ndryshe. E s'ka gjë kjo, s'ka gjë ajo, motra dhe vlezër, dhe ne po vimë në kishën e Perëndisë, ku Zoti vjen dhe na flet, motra dhe vlezër, aleluja. Pse? Sepse është besnik në fjalën e Perëndisë. Ku janë mbledhur dy për emrin tim, thot Zoti, unë jam midis tyre. Është Zoti që ne mblidhemi, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ky është prekupimi im. Do shkoj të më flas Perëndia, do shkoj të flas me Zotin tim, me Atin tim. Lavdi emri të shenjtë. Ky është prekupimi dhe çdo zemër që prekupohet për të ardhur dhe për të takuar Perëndin do ta takojë, motra dhe vlezër. Çdo zemër që vjen sepse duhet të ardhur, ashtu si çdo yj do dalë, motra dhe vlezër, dhe nuk merr. Pa çka se vjen në kishë? Nuk merr, motra dhe vlezër. Pse? S'ka ardhur të takojë Perëndin. Duhet të vimë me këtë zemër, do të takoj Zotin. Është atje dhe unë do t'ja hap zemrën dhe unë do flas me të dhe ai do më përgjigjet. Me çfarë? Me dhuntitë. Pse, motra dhe vlezër, do më përgjigjet Zoti? Sepse thotë, kur të hyjë një njeri, thotë, motra dhe vlezër, aleluja, dhe dhuntitë që janë dhenë në kishë, dhuntia e profecisë, të filloj Zoti të flasë me të që është imbushur me prezencën e Perëndisë, dhe t'i flasë gjërat e fshehta të zemrës të saj, motra dhe vlezër, a i thotë do të bjerë përmbys dhe do thotë, këtu është Zoti, këtu veprohet në kishë, motra dhe vlezër. Prandaj është ka që do mos doshme që unë të jem në këtë marrëdhënie me Perëndinë dhe të flasë me Zotin, motra dhe vlezër. Për çfarë? Për të ndërtuar kisha, për të rritur kisha, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Është vepër e Zotit, motra dhe vlezër, lavdi emri të shenjtë. Prandaj Zoti thotë, këtë po ju a them juve, po ju a them edhe të gjithve rini zgjuar. Paqja e Zotit, motra, aleluja. Zoti ta bekoj këtë fjalë.